Një aeroplan pasagjeresh i kompanisë EasyJet në linjën Prishtinë-Stamboll mbrëm ka dalë nga pista pas uljes në aeroportin Sabiha Gökçe në Stamboll. Boeing 737-800 ka rrëshqitur nga pista për shkak të rreshjeve të dendura dhe është ndalur në terren të butë pranë pistës. Të gjithë pasagjerët janë evakuuar në mënyrë të sigurt pa përdorimin e daljeve emergjente dhe pa personat lënduar, ka njoftuar Ambasada e Kosovës në Turqi. Pista ku ka ndodhur incidenti është mbyllur përkohësisht, ndërsa autoritetet turke kanë nisur hetimet për shkaqet e daljes nga pista.